Këtë të shtunë në bibliotekën Marin Barletit të qytetit të Shkodrës organizua promovimi i librit Banor të Alpeve, një libër autorit Wilhelm Obermuller, por që vinte përkthyer nga Albert Gjoka dhe Frida Vukopola e që flet natyrisht për jetën e banorëve të Alpeve. Ky libër është i rëndësishëm në radhë parë që u bë nga etnografi më i madh i Evropës, që ishte atko nga Wilhelm Obermuller i 1874, ishte në të njëjtën kohë antar i shoqatës etnografëve të Parisit dhe i shoqatës kryetari i shoqatës antropologëve vienez. Po ai u mor direkt me studimin dhe me fenomenin e popujve të Evropës, sidomos të popujve të Ballkanit të sotëm. Dhe në veçanti ai studion shqiptar, domethënë gegët. Kur themi gegët në profilin e studimit të tij, nën kuptojmë popujt e maleve, ku ai i specifikon dhe në librin e tij. Pra, libri i tij fillon me shqiptarët, me gegët dhe mbaron po me shqiptarët. Dhe nuk rezulton sipas shkencës së etnografëve dhe antropologëve austriak që shqiptarët të kenë pasur lëvizje emigrimi. Janë shqiptarët autokton dhe lëvizja 15, ai mbaron me lëvizjen 15 që ishte emigrimi slav i cili tregon me fakte shkencore që nuk ishin autokton. Pastaj ai e mbaron shkrimin e tij në libër kur do të ky libër do të lexohet nga lexuesit, do të shikojnë që fillon dhe mbaron po me shqiptarët. Dhe tirolezët dhe zhvabët dhe napoletanët ishin të gjithë të njëjtit, domethënë banorë të gjithë banorë të maleve, siç i quhen banorët e Alpeve. Në këtë aktivitet merrnin pjesë përfaqësues të institucioneve ndryshme, por dhe personat e apasionuar pas Alpeve.